kill. This is one beef. First blood. Gang shit. Marine, you know. Twitch bitch, make me. Nuk jeti aj që gjun. But if you know, you know. Kita e pagun. Vina kryna pun. Nuk njën t'bojna shurm. Ma gjizim t'et karikun. Rrëri me kërën kët pun. Shtetin e në shpin ma në shun. Po shtetin më shpin e në shun. Top i dhe promotin violence. Ava nuk jo më dhun. Ti që t'bësisha prej shtyre. Jës të stoj s'pokin më dhun. Keshë me ty jës nits. Në për mu që heq. Every day I'm around. Same friends, different bitch. Ring, ring, telefoni. Tjetër dit tjera torga. Nësë përmë konflikt. Fishback, make.